Paraardhësit tanë i lirët janë shpërndarë gjithandej, pas betejave pa lavdi të prizve të tyre, ata endeshin në kërkim të një adheu të dytë larg nënshtrimit dhe shfrytëzimit. Në librin Arvanitasit, historiani i madh me prejardhje shqiptare Aristidh Kolla dëshmon një nga qindra histori të vendosjes së ilirëve në një shtet larg Ilirisë. Po ashtu edhe një skenarist i quajtur Hilton gjëroi një fis në Pakistanin e largët. Vendi ku ishin vendosur këta njerëz quhej Hundës. Hundëzakët ishin një fis me prejardhje ilire, tashmë dhe sot e kësaj dite me tradita, gjuhë dhe zakone të ndryshme është vendosur në Kafiristan, në pjesën e Pakistanit, aty ku e kanë kufirin e përbashkët Afganistani, Pakistani, Kina e Tagjikistani. Historia e hulumtuar deri më sot tregon se këta janë pasardhësit e 6.000 luftëtarëve ilirë të larguar nga shteti i tyre pas vrasjes së mbretit Kliti nga Aleksandri i Madh. Karakteristikat e banorëve të Hundëzës janë të ndryshme nga ato të pakistanezëve. Ata jetojnë gjatë, janë shtatlarë dhe kanë flokë gështenj. Bëjnë dhe pinë verë si askush tjetër nga zonat dhe rajoni ku jetojnë. Flasin një gjuhë të veçantë e cila nuk shkruhet. Shkrimin për Hundëzën po e fillim nga një pjesë të marrë nga libri i Aristidh Kollës, Arvanitasit dhe prejardhja e grekëve. Rreth 6.000 ushtarë ilirë pas vrasjes së Klitit nga Aleksandri i Madh e veçuan pozicionin e tyre prej tij dhe u endën nëpër Bagtan, derisa përfunduan në Kafiristanin e sotëm, midis Afganistanit dhe Pakistanit Verior. Përpara pak vjetësh, skenaristi James Hilton gjëroi një dokumentar të titulluar Horizonte të humbura. Banorët e asaj zone janë të gjatë, të bardhë me flokë gështenj dhe jetojnë shumë vjet. Lugina ku jetojnë quhet në ditën e sotme Hundëza dhe me të vërtet kjo fushë mbyllet me një hundës midis dy maleve që e rrethojnë. Një tjetër vendodhje moçalore quhet Balta, dialekti i tyre quhet Burrusheski, që do të thotë gjuhë e burrave. Reaguan ndaj futjes me detyrim të fesë muslimane dhe megjithatë edhe sot bëjnë dhe pinë verë e madje të përzierë me ujë siç bënin të lashtët. Shumë zakone dhe tradita të tyre dëshmojnë prejardhjen iliro-helene të tyre. Këtë dëshmon edhe Ernesto Skura në shkrimin e tij, Ilirët në Afganistan. Kërkimi në biblioteka dhe internet nxorri shumë të dhëna, sqarime, studime, receta shëndeti dhe botime për Hundëzën dhe gjuhën Burrusheski, gjuhën e burrave, e cila është një gjuhë e pashkruar. Tani Kafiristanin e quajnë Nuristan, pasi thuhet që banorët kanë pranuar fenë muslimane. Vendodhja e Kafiristanit është aty ku piqen Afganistani, Pakistani, Kina e Tagjikistani dhe Hundëza ndodhet në pjesën e Pakistanit. Nga një shkrim në internet shpjegohet pse ai rajon është quajtur Kafiristan. Shpjegimi vjen nga fjala Qafiristan, që do të thotë vendi i qafirëve ose ndryshe vendi të pafeve sipas muslimanizmit. Tani Kafiristanin e quajnë Nuristan, pasi thuhet që banorët kanë pranuar fenë muslimane. Hundëzakët janë shumë të ndryshëm në krahasim me pakistanezët, me lëkurë të errët apo afganistanezët. Hundëzakët janë të bardhë dhe me molza të kuqe. Shumica 50.000 hundëzakëve kanë sy blu, të gjelbër ose bojhiri dhe flokë që kalojnë nga e verdha e misrit tek e zeza e korbit. Disa fëmijë kanë edhe flokë të kuq. Lart në male është një fis i madh që quhet Kalash dhe ngjashmëria e tyre me paraardhësit evropian të lë me gojë hapur. Perënditë e kalashëve kryesohen nga perëndia Dizao. Kalashët skalisin në portat e tyre dhe një gjë që shpreh origjinën e tyre të lashtë ilire dhe lidhjen e tyre me Aleksandrin e Madh, dy brirë dhije. Një lule të egër me ngjyrë të verdhë që fëmijët e mbledhin në mal apo fushë quhen bisha. Një libër gjuhësor i hollësishëm për rajonin e Hundëzës është botuar nga profesor Etienne Tifo. Nga ky libër tregohet se hundëzakët përdorin shprehjet apo fjalët e mëposhtme. Ndërsa të dhënat e mëposhtme janë nxjerrë nga libri Dr. J. Milton Hoffman me titullin 15 të fshetat e njerëzve më të shëndetshëm dhe më të vjetër që jetojnë. Plaja e Hundëzës është 2300 deri në 2700 metra mbi nivelin e detit dhe tër lugina rrethot nga male me lartësi 6000 deri në 7500 metra mbi nivelin e detit. Edhe pse vendi është malor, ai është shumë pjellor në prodhimin e zarzallateve, frutave e drithrave të ndryshme.
Banorët janë bujq të shkëlqyer dhe kanë krijuar një sistem mahnitës e madhështor taracash dhe vaditjeje për to. Kanalet kulluese që lidhin dhe ushqejnë taracat me ujë quhen kullse. Një mal ngjitur me loginën është imbuluar me akullnaja, të cilat rrshkasin me kalimin e kohës. Ky mal quhet rakaposhi. Banorët jetojnë në harmoni të plotë, kanë shëndet shumë të mirë dhe rrojnë gjatë. Banorët e Hundëzës janë të gjatë, racë bardhë dhe me flokë ngjyrë kështenj. Banorët e Hundëzës rrojnë 100 deri në 140 vjeç dhe nuk njohin ndonjë sëmundje. Njerëzit janë shumë mikpritës dhe ndihmues të njëri tjetrit. Nuk ekziston ndonjë lloj krimi në Hundza. Një djalë i lindur ushqet me gji për 3 vjet, kurse një vajzë për 2 vjet dhe gjatë kësaj periudhe burri dhe gruaja nuk do të kenë marrëdhënie. Në Hundz nuk ka ndarje të çifteve martësore. Banorët pëlqen të quhen hundëzak, e cila tingëllon sak sipas shqipës. Vallet e hundëzakëve shoqëron nga daullet, fyejt apo pipsat dhe valltarët kërcin të kapur dorë për dorë në formë rrethi. Një valle popullore e rëndësishme është valli e shpatave, që kërcehet vetëm nga burrat dhe valltarët vishin me rroba me ngjyra të quajtur kamarbunde. Shtohet se për vallen e spikatur shqiptare të shpatave gjendet një pikturë madhështore në Vjenë e punuar nga një piktor i famshëm austriak. Në raste festimesh më të vjetrit veshin pelerina leshi të qëndisura të quajtura çuka. Kryetari i Hundzës e ka titullin i miri. Në tetor bëhet festa e verës. Gratë nuk janë të mbuluar me perqe. Festa më e rëndësishme është festimi i vitit të ri diellor, që festohet me 21 mars. Ky festim quhet Naurosh. Dhe dita e parë e vitit të ri bie me 21 mars. Në një ditë të vetme të dhjetorit organizohen të gjitha martesat e vitit. Banorët tregojnë histori se si ata janë të ngulmuar aty që nga koha e Aleksandrit të Madh. Nuk ka insekte përveç mizës së zakonshme, derri nuk ekziston aty dhe po ashtu edhe mishi i derrit nuk përdoret për të ngrënë. Ata mund të quhen 99% vegetarian sepse mishin e dhive të egra e hanë me pakicë, vetëm në dimër. Veç kësaj, Hoffman vëreti që banorët hanin shumë frutin e kajsisë dhe tulin e bërthamës së kajsisë. Bilezdaçi ndyrsa përdornin e nxjerrnin nga tuli i bërthamave të kajsive. Shkrimi për hundëzakët po mbyllet me të fshetat e jetëgjatësisë së tyre që janë përmbledhur si më poshtë nga Dr. Hoffman, i cili e vizitoi 2 herë Hundëzën. Sipas Hoffman, hundëzakët janë të shëndetshëm dhe të shplodhur, jetojnë në një klimë të mirë ku mbizotron ajri i pastër. Hundëza është një vend me tokë pjellore në thellësi. Këta banorë kryejnë ushtrime fizike ditore duke u ngjitur dhe zbritur taracave. Po sipas Hoffman, ata bëjnë gjumë të plotë dhe në qetësi absolute për tërë natën. Prerja këtyre banorëve është të pinë ujin që rrjedh nga kullnajat. Preferojnë çajin me rrëshqir shkëmbi që i quajnë shëllie rjete. Hundëzakët nuk kanë shqetësime dhe ushqejnë me vitamina dhe minerale frutash, drithra të pasitur, zarzavate. Ushqejnë me asortimente ushqimore të pasheqerosura, pa dhjamra dhe yndyrna. Tek ata mungojnë sëmundjet dhe kryejnë jashtëqitje të trashë 3 herë në ditë, nuk e hanë mishin e derrit dhe janë pothuajse jo mishngrënës. Studimi i Hundëzës dhe hundëzakëve ka rëndësi të madhe për kulturën shqiptare, sepse nga që ka qenë një vend i izoluar për mijëra vjet, atje janë ruajtur të gjalla tiparet popullore, gjuhësore, zakonore, pellazgo-ilire, arbëreshe shqiptare.